futbolistët talentuar Shkodranu larguan me shumë buj nga Vllaznia një sezon më parë, duke shpresuar për një të ardhme me të suksesshme jashtë vendit. Rubin Hebaj firmosi për Slovenet Domžalës, ndërsa Wendy Vecaj për Dinamon e Zagrebit. Të dy ata në sezonin e tyre të parë jashtë vendit nuk realizuan pritshmëritë që kishin. Hebaj disi më mirë, luajti disa ndeshje dhe shënoi edhe gola, por asnjëherë kënaqur me hapësirën që jepte trajneri. Po ashtu Vecaj tek ekipi i dytë i klubit të mirënjohur kroat luajti shumë pak dhe kuptohet për një 19 dhe 20 vjeçar të qëndruarit në stol nuk është diçka e mirë. Ata kanë kuptuar këtë gjë dhe për të gjetur më shumë hapësirë kanë vendosur të rikthehen në Shqipëri. Por këtë herë jo tek Vllaznia, sulmuesi Hebaj është shumë pranë një marrëveshje me ekipin e Partizanit dhe pritet që gjatë këtyre ditëve të firmosë me ta. Të kuqt kanë probleme në sulme, për këtë arsye kanë menduar si zgjidhje të duhur Shkodrani 19 vjeçar që do të visi i huazuar nga Domžale. E njëjta situatë edhe për Vecaj, i cili do t'i bashkohet Teutës. Kuptohet që do të jetë koha ajo që do ta vërtetojë nëse ata kanë vepruar drejt apo jo, por një zgjedhje mund të kishte qenë edhe rikthimi për të luajtur një sezon sërish me Vllaznin. Gjithsesi, kjo është zgjedhja e tyre dhe kuptohet që pas hapit të parë jo pozitiv që bën në transferimin jashtë vendit, ende pa u formuar plotësisht, duan të mos bëjnë edhe një hap të dytë të gabuar, sepse kjo mund të kushtojë shumë për karrierën e tyre. Janë ende shumë të rinë në moshë dhe natyrisht që duhet të spikasin me paraqitjet e tyre gjithnjë, nëse duan të kthehen sërish andej nga erdhën.